garanci ka që kjo mund ta qetësoj situatën, sepse nëse ka pasur një skenar të paraprgatitur, siç në fakt e kanë bërë të ditur përfaqësues të listës serbe që qershori nuk do ishte i qet në veriun e Kosovës, po kështu edhe vizita e shefit të shërbimit sekret serb Vulin në Moskë u paralajmërua që ajo mund të sjellte tensione. Kemi një kërkesë, kemi shtim të trupave të NATO-s, 700 kanë mbritur. Sekretari i Përgjithshëm lat hapur mundësinë e shtimit të trupave në Kosovë. Pra sa garanci ka që do të qetësohet situata me zgjedhje të reja dhe ky skenar destabilizimi nuk do të provokojë edhe në zona të tjera? Në fakt, neve duhet të kryejmë detyrat tona. Unë isha i pari që publikisht në media të lansova idenë që kryetarët e komunave të tërhiqen, kryetarët e katër komunave të veriut të tërhiqen dhe të kemi zgjedhje të reja dhe kjo të nesërmën u shbë dhe zyrtare nga qeveria amerikane e cila kërkoi nga qeveria Kosovës që fillimisht neve të jemi ata që të bëjmë veprimet për të mos lejuar serbët që të thirrën apo të kenë pretekst organizimin aktiviteteve të dhënshme në arsyen e këtyre dy çështjeve për cilat ata kanë kërkuar, largimi i kryetarëve të komunave nga komunat objektit komunale në katër komunat me shumicë serbe dhe largimi i zyrtarëve policor nga objektet e komunale. Në fakt, në momentin që neve do të realizojmë të dy pika, neve do të jemi në pozicionin e viktimës dhe jo e kontrata, dhe pa dyshim që pa një forcat paqeruse, të cilat edhe poshtohen, sigurisht numri tyre poshtohet në bazë të motive profesionale që kanë bërë forcat inteligjencës NATO-s dhe të cilat kanë informacionet e dura, dhe sigurisht që ky numër i forcave do të shtohet dhe po vinë kryesisht pjesëtar të njësive të veçanta të cilët kanë përvojën e duhur për të përballur me aktivitetet të tillë siç janë protestat e dhënshme. Andaj mund të themi ne të drejtë se këto forca që po instalohen tani në Kosovë të NATO-s janë një përpjekje dhe janë një dëshmi që mund të ruhet situata sigurisë, por se duhet të kryen detyrat nga ana Prishtinës zyrtare, e cila ka përgjegjësinë në kuptimin e asaj që mos të provokoj aktivitetet të dhënshme, duke pasur në parasysh faktin që këto aktivitete apo destabilizimi nuk i intereson Kosovës dhe partnerëve të saj ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Evropës, Bashkimit Evropian dhe NATO-s, por i konvenon vetëm Serbisë dhe Rusisë.